trëndafilat që është e Barami. Falë, kërkoj ndjes. Avokat, tani, për te këtyre se unë e kuptoj edhe qëndrimin tuaj edhe këtë reagim tuaj në këtë mënyrë për shkak se nuk ka pas një reagim nga presidenti. Pra ka pas tani ku është ai, ku ndodhet ai, a është president ai apo nuk është tani, se nuk dua ta ngrej zërin kot tani. Është president ai apo është antar partie tani? Se besoj, edhe po ta ngrini zërin nuk besoj se të reagoj avokat. Jo, them te qytetarët sepse e di pse nuk dua ta ngrej zërin sepse ata të cilët na ndjekin nga telefoni dhe nuk dua të jem kaq shumë i ashpër se tremen dhe na largohen prandaj. Nuk besoj se presidenti do të vetëm ta dinë ata, vetëm për ata po që mos kur shikojnë mos tremen që bëjnë ai kështu, do të thonë kundër trëndafilit të PS-s. Avokat, pra ju thoni që Amerika do hyjë në këtë protestë? Amerika ka hyrë me kohë, po gjithsesi më bëhet tjetër kjo. Dgjoj tani, si është situata? Situata është ky. Situata është kjo, do të vi ambasadori dhe sigurisht do të bëjë negocim. Dhe kjo marrëveshje që do të vi në një moment të caktuar, do ketë patjetër në tërës të diskutimit PD, PS, partitë e tjera politike dhe sheshin. Po do të keni parasysh diçka. Në rast se ne kërkojmë përfaqësues në shesh, aty janë të gjithë përfaqëson nga diçka. Unë mendoj se përfaqësuesi më i madh është mikrofoni aty. Çfarë? Kush merr mikrofonin, përfaqëson dhe diçka, hedh një tezë, i bën një koment, bën një deklaratë. Dhe përfaqësuesi atje mund të gjetë midis atyre që kanë mikrofonin. Këtë mendoj unë. A do të bëhet një dakordsi midis palëve? A do përfitoj njëra apo tjetra palë? Unë mendoj se në një moment të caktuar do përfitojnë të gjithë palët diçka. Por tani, ne nuk duam të dim a do përfitojnë apo jo. Ne duam të dim vetëm këtë. Sa më shumë të zjas protesta, aq më shumë bëhet presion ndaj keqeverisjes së këtij vendi. Sepse Dylber, nuk po flasim për një qeverisje e cila nuk ka pasur probleme brenda vetes. Po flasim për një keqeverisje, dhe unë e kam thënë në mënyrë të vazhdueshme, në Republikën e Shqipërisë keqeverisja nuk ka ardhur as në 2017, as në 2021. Ka ardhur në 2013, pra modeli keqeverisjes së vendit ka filluar që në 2013, pra përgjegjësia politike, administrative dhe qytetare të Partisë Socialiste, të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe ata të cilët kanë qenë në bashkëqeverisje edhe në vijim, kanë përgjegjësi kolosale dhe kam thënë që në fillim këtë gjë dhe nuk është fjali, presja apo gjë që kam thënë, sepse nuk mund është ti të lejosh një person të bëj veprime abuzive dhe të abuzoj me ligjin. Nuk mund të bësh heshtje ndaj atyre të cilët kanë shkelur ligjin. Dhe prandaj e them që ka patjetër fajsi, por kjo tani takohet dhe shkon vetëm tek Partia Socialiste, e cila gaboi Dylber, se të ty e kam thënë që në 11 maj në shtator po pranoi të betohet dhe nuk shkoi në zgjedhje të parakoshme. Dhe të kam thënë, në asnjë vend demokratik apo vend i cili kërkon të çojë për atë që ne themi cilësitë e demokracisë, nuk pranon kur një rezultat të tillë, se dihet që kutitë e votimit mund të jenë mbushur nga qytetarë dhe mund të jenë tjetërsuar para se të shkojnë qytetarët të votojnë, por është e vërtetë që ka pasur një makineri, një ushtri që ka keq përdorur burimet monetare dhe burimet të administratës publike. Prandaj them, Partia Socialiste, në rast se e marr mend, kam thënë do bëj gabimin fatal në rast se do të marrë mandatin. Dhe urrëtia po rritet, do të rritet dhe mos mendojnë socialistët që do ta kalojnë këtë betejë sepse kanë pushtetin dhe kanë pensionistët. Jo zotri, jemi në një betejë tjetër dhe një kapitull tjetër që kur 35 vite nuk rrëzuan komunizmin, në 35 vjeçarin e ardhshëm i cili sapo çelet,
do ta kesh të sigurt që do ta shporin komunizmin dhe mbaj mend këtë që po të them sepse flasim për një brez që nuk ka jetuar as komunizmin, është rritur në kohën ku për zhvillohet ajo që ne themi brumi i demokracisë dhe po kërkon demokracinë reale. Avokat, edhe diçka tek ajo që ndodhi mbrëm. Ka nga ata që shkruajnë në rrjetet sociale që ishte një gabim që protestuesit mbrëm u drejtuan drejt autostradës dhe Rinasit, se përveç se i lodhën dhe i raskapitën në atë marshim udhtim drejt mesnatës në këmbë, por ka nga ata që flasin dhe për një grup që mund të ketë dekonspiruar apo sabotuar në brenda Po, sa ke atë brenda që mund të kemë po tentojnë, po ju mendoni që kjo mund të ndodhë që mund të ketë dekonspirim, sabotim apo që mund ta fusin protestën në një hulli të gabuar? Pse ju mendoni që një qeveri që ka këtu e 13 vjet që po ke qeverisë vendin, mendoni se nuk ka marrë masa se si të bëj provokimet, se si të përçaj dhe se si të futet në protestë për të marrë drejtim? Patjetër. Po unë nuk flas për këta të cilët ikën në Rinas, ka dhe të tjerë të cilët Rina aty vëzhgojnë, shenojnë dhe i çojnë relacione të vend të ndryshme. Pra, kudo ka njerëz të cilët duan të mbrojnë partinë e tyre se ka një përfitim vetjak. Do të ishin budallëj ata të cilët nuk kanë një përfitim vetjak dhe të shërbejnë partisë që partia tallet me ta dhe nuk i fut as në punë, po thjesht i përdor. Thjesht i marr në anë që derisa të vi kohë që të përdori dhe të fusti diku. Unë mendoj se vajtja deri në Rinas nuk ishte pothuajse një gabim, mund të ishte një nxitim, por ishte një mesazh, edhe ju a thash. Ne shkojmë deri në Rinas, por ti nuk e ke parë akoma që mund të vim edhe në Surrel. Pra ka pas thirrje edhe mbrëm që do vim aty. Për herë ka pas çdo natë që do vim aty. Kush është më afër, Surreli apo Rinasi? Avokat, më afër nga gjitha ka qenë ajo dorëheqja dje asaj deputetes nga grupi parlamentar. Shembull demokracie vetjake. Shembull dinjiteti vetjak. Shembull integriteti vetjak. Dhe uroj që deputetja mos të lej mandatin, ta mbaj mandatin, sepse do shënohet në historinë e Shqipërisë si një individ që ka dinjitet, integritet, mban përsipër kosto, por mban mandatin e deputetit, sepse do vim tek fjalia që më ka thënë edhe privatisht, por edhe publikisht, që socialistët nuk janë njësoj të gjithë. E ke thënë. Ata e thonë të gjithë, është vetëm mendimi. Tani, më le ta them unë, lere. Por e vërteta është kjo, nuk janë të gjithë njësoj. Ashtu e kemi thënë të gjithë bashkë, nuk kemi